Jam shumë të tut për djalin tem Adin. Po më duket mos është tu shku qësaj rrugës që baba vetë veç ja ka ndreq. Të kuptova. E ti, a ke ni naj sen a veç po dyshon? Mas pari, Prej çikës Luanit, ndita diçka, e masandej edhe do muhabete tjera. E çka ashtu? Oh, po përmendet bre do dreq droge që do m'u çu dikun jashtë. Jashtë? Po bre Kemajl, shumë jam tu tut mos po ma mashtrojnë djalin. Mend në krye s'i kam. Kështu më mami jo me babon. Apo çfarë llafesh punën me pas ta mëre. Edhe kjo teta bez vallaj, bëllë dyshim ndohet.